Momentalisht, me kë kemi të bëjmë edhe me kë flasim brënda shtëpisë? Motra, momentalisht, s'pe di as vetë. Jo, jo, Bajshako. Jëm qëcu pak, jëm qëcu, jëm kam jëna, ka pënoj me vetën, sepse ju dini mirë dhe për publiko e denë gjone, jëm konë shumë entuziast me s'kom po loj, funi-funit e kom qitë komedin për para, edhe jashta publikot nuk kom... Nuk un po kur gjo. Mirë po, ajo është kaktoj pak pasoja, mendoj. Dysa i shfridzun për loj. Mendova që dola pak ofendus. Mirë po, se di që që ka vlerësu publikë dhe ka po, po njëm kë gane që 7 vite karierë që i kam. Edhe u qëtësova për me kap lojen,